pasojë të vjedhjeve të korrupsionit. I dashur doktor, po ke Ore ke vite 24 24 bre, po nuk ngjisin me këto bre doktor. Kaq do të kuptosh tu befça. Të dua shumë bre doktor, po nuk ngjitin me këto. Mund ta shash Edi Ramën 24 orë, nuk ngjitin me mo, duhet diçka ndryshe tani doktor. Të kam xhan të dua shumë doktor, duhet diçka ndryshe se demokratët kanë vajtur fundi aty ku s'mban me. Aty ku nuk mban me ka vajtur doktor. Duhet të shikoni dhe unë kam thënë kam tre vit grevën e urisë. Po qe se bëni grevë urie mund të bëhet diçka. Në qoftë se do vazhdoni, nuk e di kështu, se kuptoj, po jemi në drejtim të paditur. 20 djema aty që dje janë nga 30 nga 40 vit, 20 futi në parlament dhe të kërkojnë qeveri teknike dhe të kërkojnë me radhë gjëra që ka çdo gjë, se ndryshe me të dalë televizor, shaj nga 24 orë, keq e më keq po përfundojmë sa s'ka ku vete me. Tani të lutem, shiko bëjnë diçka për demokratët, o bizë. Nuk me shaj sa të duash, 24 24 nuk duan, janë lodhur, nuk duan më. Njerëzit, si të tërheqim njerëzit, si të tërheqësh njerëzit, si të bëhemi të besueshëm, duhet gjak i ri, duhet nuk e di unë tani. Duhet gjak i ri doktor. Duhet gjak i ri, duhet grevë urie. Vetëm kështu mund t'i bëhemi. Këto këto kanë mbetur. Me llafe, duke sharë Edi Ramën, nga mëngjesi në darkë, vetëm blof kemi dalë e blof do dalim. Duhet o grevë urie, o bëu president deri, edhe le rininë aty, le një, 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 një djalë të ri, një kalë pune, se ndryshe, po vazhduam kështu, me konferenca shtypi, me të sharë Edi Ramën, po, po, kapëm fundin, u, u bëmë shoqatë, nuk e di, e kupton ti, në ça gjendje është, a e kupton më doktor, nuk e di a e kupton apo jo. Nuk e di, a e kupton ça gjendje është, ça rezultati morëm dje. A e kupton bre doktor? S'e di, a e kupton? Po ta kupton një s'duhet të dim një fare, nejse. Tani duhet diçka, duhet grevë urie në parlament, po të hynë njerëz, jo me jo kështu ore, jo unë, të hynë deputetët me shpirt e me zemër, vetëm ashtu bëhet. Se kështu me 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 shaj Ramën 24 orë Vajtëm në fund kemi kapur ata nuk duan më njerëzit nga këto bre. Doktor kuptoj tani. Ti e shan kam gjithë në tak njerëzit nuk duan më. Njerëzit atë votojnë më shumë. Tani bëni diçka për demokratët se janë gjynah. Mos shikoni as interesin tuaj asgjë. Bli fasule, se kemi dimër të vështira e litë. Ja. Po pse nga këto pesimizma dua kështu unë? Ama nga këto dua kështu unë. Fasule si lovi, e mirë e lash.